Bisedat mes banorëve të Big Brother VIP 3, teksa flasin lidhur me komunikimin që kanë patur me familjarët e tyre janë të shumta. Ka disa video që qarkullojnë në rrjet, por jo në faqen zyrtare të Big Brother VIP. Kjo pasi produksioni nuk i publikon ose i fshin prej rrjeteve. Jo më larg se disa orë pas primit të së shtunës ka ndodhur sërish. Në një video, e cila po qarkullon në rrjet, shfaqet e Romeo, Liami dhe Roza duke biseduar në tavolinë, ku dëgjohet Roza dhe Liami që i thonë Romeos. Francesca ka thënë se të shtunën do të ikë Julia dhe do të futet Graciano sërish, dhe këtë gjë e ka thënë para 4-5 ditësh. Madje për fritës e të martën ka kuti Pandore për Franceskën. Por kjo s'është vetëm një video për Franceskën. Një video tjetër që po qarkullon në rrjet lidhe sërish me Franceskën, e cila ka zbuluar diçka lidhur me të dhe bashkëshortin e saj. Gjatë një momenti të ditës, Francesca i drejtohet Romeos duke i thënë se si bashkëshorti i saj ka telefonuar çdo ditë i shqetësuar në Top Channel për Franceskën, pasi ka parë gjendjen e saj. Ne nuk e di që Ervisi ka marrë çdo ditë në telefon këtu në Top, i shqetësuar për mua. Se ka thënë o zot mos, që ka ndodhur me Francescën, ka thënë Francesca ndër të tjera, nërsa Romeo i thot, mos u viktimizo, se të thënë kujdes mikrofonin, në mënyrë që Francesca të mos vazhdoj të flasë më. Si që shihet, Francesca që nga shumë e informuar se çfarë po ndodh jashtë shtëpisë e Big Brother VIP. Vazhdoj skandalet e Big Brother VIP, por produksioni vazhdojnë të heshtë. Për informacionet e minutës e fundit, bëni subscribe kanalin Zona VIP.